Njëri nga lojtarët më të mirë të ndeshës, pa dyshim, Altin Morina. Urime fitore. Faleminderit. E keni bërë zakon të fitoni ndaj Suarekës? Po fillimisht është traditë në Suarekë, fitojmë zakonisht skuqjasë shpesh, kështu që mirë, po më pas kisha qef me falendëruar trenerin për punën e madhe që ka bërë këto 10 ditë që maksimalisht ka punuar me neve dhe fatmirësisht sot puna e tij na u tregu rezultati që fitojmë sot ndaj Yllit në Suarekë. U pa angazhimi juaj pre fillimit sidomos në mbrojtje. Shumë pak pikë shënuan këtë ndeshje, sidomos në pjesën e parë, 35 pikë, 35, rezultati i ngushtë. Një angazhim për të vlerësuar përgjithësisht skuadrën, ishte kjo kërkesa e trajnerit? Po, kjo është kërkesa kryesore e trajnerit që mbrojtja jonë më konë stabile. Kur të kemi mbrojtje, si kjo zakonisht sulmi vjen pasaj vetë veti jo. Pes humbje, Rodhazi, Ravesi arrin tash të del në vendin e parë në tabelë. Një kampionat i çuditshëm këtë sezon. Cilat janë ambicet e ekipit? Shumë një kampionat i çuditshëm, gjitha ekipet janë përforcuar, gjitha për secilës mundesh me prit humbje fitore. Mirë, po ta shohim deri në fund, ka kohë ndeshje. Ambicet tona janë mi sa më lart në krysim tabelës që më vonë të shohim edhe ku do të jetë gjendja jonë në tabelë. Sigurisht keni një trajner me eksperiencë, edhe keni një kundërshtar që nuk po bën mirë me rezultate. Kundërshtari i ardhshëm, Vllaznimi. Do të shkojnë edhe atje për fitore? Do të shkojmë të japim maksimumin fitoren, do të shohim pas rezultatit. Me emërsia jonë është që na më kanë me dhënë maksimumin ndeshje si kjo. Rezultati le të mbetet i fundit. Urime juve fitore, urime të gjithë Ravis. Faleminderit shumë. Të nderuara shikues, sa i përket intervistave, këtu ka marrë fund gjithçka në këtë takim. Pra, Ravesi ka arritur ta mposhtë Golden Eagle Yllin me pak diferencë, mirë po me këtë fitore ka arritur ta marrë vendin e parë në tabelë. Sa i përket këtij transmetimi nga palestra 13 qershori në Suarek, ne ju urojmë natën e mirë dhe ju ftojmë të përcjellni kampionatin e Superligës së basketbollit në vazhdimsi në Kujtesa Sport. Mirëveç.